Rikëtemi në studio miqë dhe si gjdo të hëndë të ndalimi për t'ju njohur me pare shikimin për horoskopin për ditën dhe për javën që kemi njësër sot. Naturisht do t'ju ofrojmë dhe mundësin për t'ju dhe një pare shikim të personalizuar të gjithë ju që e kërkoni këtë. Ndaj, për vise mund të nashkuani në faqin tonë në Facebook ora 7, duke dërguar dhe lindjen të lindjen tuaj të plot dhe pyhet e tre së cilës ju kërkoni një pare shikim personal nga astrologia jonë mërë të cilën unë duat mjë mjë mjës. mjës. dhe ta përshëndes. Mërë mëngjes, mërë se mërë ju gjeta, jam flot mirë. Moment. Shumë mirë vërë. Por, përvec se faqës e Facebookut, ne do të mirë presim dhe telefonata së pashtu. Da njështë unë po bërëm. them numërin të cilën dhe rëgjua do të më ndimoj për ta vendosër po shtë ekranit, 04 22 047 mund të kontaktoni dhe uh, mund të linit të të tuaja, ne do të mirë presim të në studio, me qëllim që të mirë një pare shikimin. E teksoj dhe njerë, datë lindjën të tuaj të plot, orën e sak të lindjës, edhe pyetje të konkrete dhe se cilës kërkoni informacion të personalizuar për sa i përket pare shikimin të uaj dhe. dhe nisim një javë në fakt me që është në dita e partë, fakt në nësë më ka gjurosi në ditës së djeshme, që të të duhet të ruhem disi e kulibrin emocional, Uh, për shumë arsye, pra kërë luhatje e humorit është ajo tipike ditës e sotme dhe mëgjesit e ditës e nësërme, dhe nga mënyrë se si do manajem ditën e sotme, do të varët edhe vazhdimësia javës, sepse nëse nuk, nuk e kontrolojë humorin, morin, duke si kur në dalin gjërat të cilat ne i kemi të fsheura në brëndësi ose që i kemi rujtur, apo që i kemi mbajtu në kontrol në dalin në si përfaqe, por të drepër të manajuar dhe por të zgjithur, dhe duke qënë që janë problematika që nuk është se zgjithen kolaj ose nuk janë të ndara me thikë, sepse kanë të bëjnë me qështje këndëvështrimi, qështje emocion, aksionesh, kjo ta vështirëson dhe pak javën. Nështë një javë që kemi njësur, kur folëm për muaj thamë që do të ishte, do të kishim papurit në fundin e javës, kështu që avash, avash, e mbyllëm muaj e pahar të vitit, <laughs> dhe e mbyllëm me surprizë. Ja. Ah, uh, kjo është pjesë, kjo është java që ka do të papriturat, kjo është ajo java ah, okay. që ne... Por nuk janë tonat në fakt, nuk ah, është se, do më thënë, mund të ketë individ, por jo nuk janë të grupimit, ose nuk janë të një shenjët të caktuar. A, pa varsin se ka të nëndzën që të preken të preken, kujdes, dhe, të preken njërës që kanë shumë pushtet, për shumë, ose të medjave, ose të politikës, pra preken njërës që kanë një forum pushteti në me njërzit e thjeshtimi thjesht, thjesht, pak, <laughs> pak më të mbrojtu. Nga kjo pjesë me prestim të motit, se dhe që do të gëshë ka ato lojrat e, e, e vetë, e para dhe dyta dhe për, për qështet emocionale. Kemi Ndërko është një vjetë. javë shumë e mirë për të marë me qështet e ekonomisë. Pra qështet me sistemi bankarë, me qështet për të manajgjuar pagesat, për të manajgjuar qështet që ka të bëj me gjepin, edhe kjo javë do t'jete mirë dhe venu si këthet në të drejt në fund të kësa jave, kështë që më në fund të pak në do ndihemi bukur me vetën tonë. Shkëllqyës. Vashdojmë të telefonatë. <laughs> telefonatën. Dhe gjëa më konfirmoni? Po, për shëndetje, mjë më njës. Më këflasi? Unë jam Klodi, 12 prim, në orën 11.55 të darkës. 11.55 të darkës, pra, fuaj se në mes natë, uh, në viti i lindjes të lutë të plotë... 19, pra, 1983, më falë, nuk e dhja. Pra, 12.4.1983. Mhm. Ok, për qëfar kërkon të dish konkretisht? Vetëm për punën, për punën për të, të e punën. Në përgjithsi, po dhe për punën që kam pak më konkreta. <gjë> e qartë, shumë falimderit, tëftoj të qëndrosh me nështë të mund të dëgjosh të përshkimi personal ditë të, të mbarë. Edhe për të klodi, pra kishim telefonatën e parë, e cila i përket datë lindjes 1983, ka lindur në orë një mbëdhjet e 55, qëfar shënje është meri? Dashi. Dashi, oke, okay, që në kemi të njëjta. Dhe në fakt e kemi thënë që Dashi është pak në vështërsi këto ko, apo? Ja, jo, nuk okay. vështërsit janë të mbartëra, në fakt, dhe nuk është është vështërsi, po është thjeshtë nevoja për të bërë ka përgjimet mëdhaja dhe kërcimet mëdhaja. Êshtë mbyllja e dhe një pasë <laughs> për të hapur atë rrugën e kërcimet të mëdhaja. Okay. Me gjithë se e ka marsin në hyrët të drejt për drejt me uranin të demat në momenti që në, në cilë ndodhemi, kështu që është në prag në drushimesh dhe është në prag realisht të qështja kryesore, vitit të qështja e punës. Kemi punën, shtëpinë edhe kilet ndoshta. Pra këto janë të tre detyrimet e vitit të cilat me pjesën e punës, duke që në që urani është në hyri të drejt për drejt me mërkurin, dhe ka që në një periudhë një 3 vjeqarë më, më, më saktë, po që e ka ndjerë fort nga 2020 në shkurt mars, që duke si ka një pacarësia pa po pa destabilizim të qështet të punës, dhe duke që në që me këtë loj pune, me këtë mënyrë funksionimi në qështet të e punës, duke si ajo që ka nevoj për të që në rehat është stabilizimi në punë, dhe të vetë me në gjë nuk e ka marrë në këtë periudh, nga dalë, maj, shtatorë, se si vjetë futesh një fazë stabilizimi, por një kohë shumë të gjatë, por është njësi organizimi i hapave të punën si vjet, duke bërë ka përdzimin vitin që vjenë, pra ndryshimin e vetëm që presim është ndryshimin për mirë në bazët në të cilën do të vendosem si vjet, Kështë që edhe pak, sepse marë si vonoj pak dhe në datë 24 kalon të e kështë që avash-avash do të vi edhe të këty. Uh, është do me në papasit se është dashë në hyrje me, me, me hënën, me dhe me hyrje që ka të, të, të demat, duke të sikur e do shumë stabilitetin dhe që ndrushmërin, si në punë, si në mirëqonje, si në mënyrën e të ushqyërit, papasit se është një gotë shumë e forë, sepse dhe instiktet i ka gotë gjatë pavarura. Pra do të amare atë që kërka? <laughs> do, do të punoj fort për gjyra që do vinë. Pra do të vinë që është të punës, po do punë, do organizim dhe do, do të shfrydzojë kohën maksimum, por puna do të jetë tematika qëndrore me të cilën do arja të që kërkon, që shmërin në gjep dhe në pun. Shkëlqyeshëm. Po, a kemi shenja që do t'jenë më mjërë këtë javë dhe shenja që do t'jenë pak më mjërë? Lethemi në fakt, do duke qënë, në... jo, jo, nuk është se ka, Unë nuk i qëndroj fara se të asaj teorisë që njëri më mirë, njëri më, më pak. Gjdo njëri për e nesh ka mundësira të shfrydzoj maksimale në mundshme dhe është që është tjesë e para dhe e dyta, ku do që të jetë në hartën ti me marsi për shumë që hynë datë 24 të e bricjapi, di tjetër e ka në një vënd tjetër. Pra, zhvillime që do ke mund me marsin të bricjapi këtë, këtë periud, që i përket shenjës së peshve, do t'i ketë gjithë se cili në drejtimin ku e kanë në bricjapin në momentin e lindjes. Pra, si të mira dhe të vështirat në një drejtim apo në një drejtim tjetër të gjithve në dalin, edhe pse kam bindjen që gjashtë gjash shenjat e fundit janë më protagonistës a gjashtë shenjat e para. E qartë, mjë presim telefon punohëse në dytë për ditë nësot me Alo Mirë Mëngjes. Alo Mirë Mëngjes. Mirë Mëngjes, si qëajni? Uh, Ervis, telefonoj nga Elbasani, uh, jam pa? i datë lindjes një më pa. i pari një mjë në qënë dë e nëndë. Një mjë në qënë dë e nëndë, apo? Dhe kam një problem shëndesorë. Dëzët e nëndë me këtë dëzët? Kam lindu rëthorës të djetë e gjysë një më djetë para dite. Edhe njërë Një mjë në qënë dë dëzët e ju? dhe një qimë të tjera, zërri në keni shumë të ri. Dë gjohë shumë i rinë marë. Ora e lindjes? Ora e lindjes, dhe gjys, një mdhet para dite. Oke. Okay. Kam një problem shëndesor, dhe të edhe do, do e tepor, o, e Falindele Falindele të dojë dhije më tepër për lidhe me rikuperimin, që ose shë mundë. Po, pa tje të qarë. Falim dhe që nga kontaktuat, unë nëftoj të në andishin, në e kranit, me të pranit, me qëllim që të mund të merë një pareshkimin personal nga astrologja jonë meri. Ndërko, kujtoj se po më vinë mesajet e nga faqa jonë e Facebookut, pa diskutim që do të ndalim për t'jo dhënë dhe ju e një pare shikim, uh, duhet të kuptojmë vetëm që për shkak nga rkesës do nga duhet i marri me rath, që do të thotë personi që ka shkuar më parë, do të marri pare më parë dhe më ndetë të tjerët, si pas kohës që ju qoftë na kontaktoni, qoftë na shkruani, nëse nuk do të mjaftoj uh, uh, ju të të premë të në kukrit, kur ne kemi takimin e radhës me astrologën tonë mirë, të t'ju japim për shkimi personal për ato uh, informacione që ju kërkoni. Këshu që pa merak për këtë pjesë. Po mirë. Atere, në që fardolluj sikleti si ekonomik, uh, sikleti shëndetsor, që mund të kesh kaluar tre vjeqari në fundit, është e sikur që si vjetë mbyllit kjo fazë për të hapur një fazë të re. Pjesa më, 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 më që mund të kaloni është momenti që flasim deri në fillim të prillit. Pas taj gjira do të marri një form totalisht ndryshe duke ardhur progresin në të mirë dhe duke, duke qënë shumë, shumë, shumë i fort dhe shumë i sigur. Djeli ka dal në fakt nga plutoni, kështë që normalisht shkallën më vështirësia me madhe ka kalua. Kështë që rikuperimin do të vi nga dal pak në fazën e parë, edhe pse kemi marrë sinda të 24 të Britjapës dhe të kjo i bie që të jetë në mesin e shkurtit. Pra, pak shumë shumë pak kujdes as akoma nga mesi i shkurtit dhe gjërat pastaj vijnë duke u përmirësuar ndjeshëm. Mbyll një fazë për të hapur një fazë të re, një fazë të re. Në dhe duke dukeqen që planetin e fatit e ketë bricjapot, i bie që realisht sado e vështirë që të ke qënë faza në të cilën keni kaluar këj planet fati në hyrë shumë pozitive me planetin e fatit si cive do të ndimoj shumë që përveç se kësaj pjesës e problematikave që ju keni të mbyllën dhe shumë që është i të tjera për mirë gjithashtu për të hapo një rrugë që të pak të më pjesën e vazhdimësi të jetë shumë e mirë pra pak kujdes akoma dhe nga mesi shkurtit dhe pastaj është një përmirësimin dje shumë shumë Më vjen mirë që i dham një lajmë të gëzuar. Përse është duke mbyllur një okay. fazë dhe përse ka, më thëmë, si ciklet duhet jetë një dy vjetë, ndërkoj që si problematik duhet të ketë pak më shumë, duhet jetë pak të një 4-5 vjetë. E qartë. Kemi një rast tjetër që në ka shkuar në faqën tonë në Facebook ora 7. Mjërë më nxesë, jam një djalë që kam lindur më 27 nëntorë të vitit 1995. Ora i lindjes 4 e më pra ora 16 dhe kërkon të di për punën dhe dashurin pra 27 nëntor i vitit 1995. Êshtë Ardiani, nëse për në ndjek, sepse pakës minuta më parë më shkroj, ne po përpishemi sigurisht të realizojmë fillimisht këtë loj parishikimi dhe do të mirë presim telefonatën, ndërkoj që eftoj të qëndrojë në linjë, për pakës uh, minutas, sa ne të realizujmë përshkimin personal, sepse ju thashë ne po përpishimin të mbajmë pikër që është një uh, edhe me ju që nashpërani në përmjët rjetit tonë social ora 7, është pa e o në Facebook, ku ne e përdicëm në fakt me dhe gjitha materiale dhe gjitha gjë që përpishimin të servirim në mëngjes nga ora 7 dhe në orën djetë të parë ditës, këtu në ekranin e rëtë shë dy, kujtoj që në pjesën e parë ju që ndroni në shëqyri në portret, ne qëndrojmë së bashku. Si të të hënë, njemi në apsion që i detikojmë përshkimit të horoskopit dhe mundësis që ju japin për të marrë një përshkim personal, duke në drëguar vetëm datë lindjën të të, të plot, orë në sakë të lindjës dhe mande pëjetjet rese cilës kërkoni informacion personal. Në, Fa. në fakt, coni javës që kaloj, duhet këtë bërë disa beseda përsa i përkeqështjeve të punës dhe nga dalë, nisur nga data 25-26, dhe eksaktësisht në datën 26 besita do t'jen më të konkretizuara për qëfartohet e zhvillimin që ka në drejtim të punës. Me kalimin e marsit të pritësjamve dhe sidomos fundin e shkurtit dërri nga data 4-5 në të cilën do t'je të mbi uranin e vetë, gjyra do t'je në konkrete të prekshme dhe të, dhe të, të në, ose me nisi ose në futin, në futin e ruktimin në të cilën kërkoni qështit e profesionit. Gjithsesi është një vit, do t'pasu parasysh që qështjet e profesionin do të duhet të gjendë një forën për të strukturuar si vjetë dhe vitin që vjen, planetin e fatit dhe kene hyri me Saturnin të këpeshit, që që ke mundësira shumë të mira për një forën stabilizimi, deri sa të vitë 2024 në të cilën do të shënoj edhe atë periudën e kërcimeve apo ka të mdhaja. Ka një tre vjeqarë që po përpikjet edhe pse moshën e ka të voglë që të gjej një forën, të gjej një mënyrë për të arritu një ekulibën dërmjet gjërave që vinë dhe gjërave që dëshiron, por që nga dalë rukëtimin tjeti sigur që e ka shumë të mirë dhe ka me zhvillime si për njësën nga mosha 25 për 26 dhe shu, deri nga mosha 38 do të ketë zhvillime të her pasershme. Kështu që të amari me qëtësi, dhe të kërkoj të vendosi ambicjet gjithmonë në përshtatje me kohën. Dërsa përsa i përket dashurisë, është nuk është se ke vështirësi për të qënë qoftë dhe qëndrushëm, qoftë dhe për të emocionuar, pavarësi se her pasere mund të bëhesh bëhe shingurt, por gjërat duket si kur um, i ke shumë të thjeshta për t'i quar në drejtimin që do. Ajo që është e sikur të është që ke stabilizim edhe të përmënyra se si, si kërkon gjërat në, në emocione, por një edhe projektimin afat gjatë, që që mëski as një loj në këtë drejtim vetëm pak, pak më shumë e lekuens. Shkojmë të telefonuese e tila rëgjua ju të më konfirmoni nëse kam ako ma në linjë. Ja, ja. Alo, mjërë më njës. Alo, mjërë më njës. Zonjë më dëgjoni? Pa. Jullu dhe më dëgjoni në përmje telefonit, sepse më interferonë zërë më në televizion. Po, unë ju dëgjoj. Në regull, ju qëheni? Në përmije telefon, në përmije telefonit po të dëgjoj. Shkën që eshëm, më thoni pak a zemrin të ju lutem? Datë lindja. Po, datë lindja. 28.4. Po, viti? 1992. Ora e lindjes, e dini? Ora e lindjes, 2 E me njësit i bje praktikisht Se lutem, du të di për punën Si do shkoj puna Dhe si do shkoj lindja puna Se dhe... Se kam shtatë zënë. A, jeni shtatë zënë, në regullë. Eshtë <laughs> okay, për gocën në shtatë. Oke, eshtë për vajzën, e kuptuam. Eshtë për <laughs> gotë, eshtë uh, për Falim dirit, unë uh, un tëftoj të në ndikësh në përmjet e krane, që të marrësh përgjyqët në astrologi e mërë. Falim dirit, falim dirit juve, ditë mbarë ishi me telefonuës të në si radhës, po, india, si do shkër një lindja, nuk e kishim hasur në fakt e këto kurizitetet që mund të kënë njërësit, kërësish kemi patur të shumë të bukur, e shumë po me në të shumë e po nënat, natë, e emocionus, në, natr, <laughs> në natr, pa diskutim që kanë edhe me rajqët të tjela. Kjo përësh, gëzim në masum, është Jo, është dem, oke, që nga nga fundi prillit, data 28 prill, Shkojmë me shenjën e demit. Ja, vetëm një sekundë. Po, pa tjetër, do duhet kohë që edhe ti të përpunon të dënat me qëllim që t'japim një informacion. Anën e paskër ka në hyrje me të drejt për drejt me Saturnin, kështu që është duke ndërtuar baza shumë të forta përsa i përket familje së vetë, kështu që bebi do vi mrekullu shumë bukur dhe pas edhe një lojë vështirësie. Pak, shumë, shumë pak kujdes post lindjes dhe, dhe, dhe jam e sikur që të i qëndroni afër për dërsa të futet në, në klimën e re dhe në atmosferën e re. Por goca është e fort dhe goca që edhe goca është në me venusin të britsjapi si, si të tre rastet para që në morën. Kështu që kemi një gocë të fort solide dhe që ditë mbaj nuk, nuk rëzojt kolaj dhe nuk deprimojt kolaj. Elekuente me fjallën dhe elekuente edhe me mënyrës e si funksionon. Planetin e fatit e pas kërka mbi Saturnin e vetë, kështë që lumë si ajo për periudën në të cilën ndodhet. Dëri nga viti që vjen nuk ose do tjetë problematikë që është tja e punës, por që gjithës e si kytre këndës do të bëjë që Uh, hyrja pozitive e planeteve në tre këndesh, kur përdo shprejnë tre këndesh shprej, është gjithmonë për hyrje shumë pozitive, të jetë e sikur që situatën ekonomike dhe situatët apo shpërblimin ekonomik në lidhje me punën, apo qështë e që përkasin lekut në të tërën eve, do të shkojnë në si që dëshirona jo, i ka gjërat totalisht në kontrol. Kështu që ore mbarë, bepit dhe... Mirë se të vi. Ta ma, mirë se të vi. Kemi dhe një të fundet që është një nga mesajët që në fakt nuk mund të alëm uh, pa një përgjigje. Për shëndetje, jam Klea, jam Shënja Britsa Hapit, lindur më 19 janar, 1999, rrethorës 6, 7 mëngjesit. Doja të dja në lidhje për punën dhe dashurin këtë vit. E po më në fund pas ka dhe njërë që si pesin për dashurin, se në ambyti shëndetje Ake... dhe puna. <të> E janë që të të rrisë okay. kanë venusin të bricjapit dhe gosë është për sëri bricjapit. Pra edhe të prendën edhe sot janë bricjapit, që do të sot bricjapit janë lodhur, okay. duke gjenë që kanë hyrje shumë të fort të planetare, kanë Plutonin venusin në të kundur të aty, vajtë një venusin së të rgjatën, duke shkaktuar rangët dhe pykpytje. Kemi mërkurin i cilë do të hyrë në datën 24-25 në levizje retrograte dhe a i kështu që e kanë me të drejt dhe me drejt legitime, edhe angëtin, edhe stresin edhe që janë ata që mbisot në telefonata po në mesajë. Gjise si për mos të haroj të them që duke qenë që planetin e fatit e kanë në tre këndësh me dillin e vet, ajo që është e sikur të që për qështje profesionale dhe ekonomike, në këtë periud do të vazhdoj për te 2022, do të kenë realisht të zhvillimu. Janë futur në fazë në cilën marin, që nga 2020 në djetor dhe deri në fundin e marzit të 2025, -të, do të njëtë një periud ngritje për ta. E ishte për qështje në statusit, apo në fazën e parë është për qështje pozicionit të punës, në vazhdimësi do të ketë përmirësime me lekun, e cilë të ndijet në gjashmëjorën e 2 të 2022-shit, por dhe gjatë gjitë 2023-shit, po një kosishtë dhe pjesa e përvarsish pavarësisht pëtjeve që njësim me fazën e parë, të jenë të sikur që vitin për sërë të ambyllim me Venusin të Britsjapi, por në të drejt të tashma praj njësi 2022 shi me Venusin në të kundër të Britsjapët, dhe o të përfundoj 2022-shit me Venusin në të drejt po të Britsjapët, k përket gocës, duke qënë që është pak me përforcuar, sepse nëse ka lindur e vura me përafërsi, gjashtë e gjysëm është briciap me briciap, kështu që do të duhet të të ketë parasyshë që uh, me qështjet të ekonomis dhe të punës, um, është shumë e thjesht për të pasur situatën në kontrol, dhe ke një muaj fantastik në gjatë 2022, si që është në është një dy mujorsh, kjo do t'japi mundësira për të pasur dhe për të ndjerë mirë me qëfar ke. Në majnë dhe qërshori, nërsa përsa i përket e për kete, lëre kohën të rjetin, datën 28 venusi këthet në të drejtë, do të qëndroj aty po thuaj se dërri në fund të marsit edhe për ty, kështu që avash avash do të kesh përgjigjet që dëshiron. Uh, bricjapët e kanë pak, uh, kanë një karakteristikë tipike që o e gjenë shpejt, dhe destabilizojnë shpejt dhe martohen shpejt, ose vështirësojnë shumë që të, të gjenë në <laughs> brezit të kohës, por e sigur të është që bricjapët e gjenë mënyrën për të ndërtuar atë se që farduan familjen, sepse janë tradicional, e duan familjen, e duan statusin, e duan rolin e mëmësis, kështu që pikpytet e gocës do të marrë përgjigje nga 29 janari dhe në vazhdimësi, kur Venusit dhe largohet prej te, te jetë, jeshe sigur kjo të lë pas, jo lë pikpytja dhe në drejtim të emocionit. Shkëllqy e Falim të rejtë shumë mëri, jemi në limit e kohë, ju kërkojnë djetës gjithë që po më shkuane në këto momente në faqën tonë në Facebook, pa diskutim do të merë një një përshikim personal, por jo në këto momente, sepse kemi ardhur në fund të emisionit për ditën e sotme, sigurisht të kemi në, në ma por edhe juve që do të na kontaktoni në numërin që do të kemi në dispozicion pikërisht të premten. Unë duhet ju falindori që keni që në shëqërin e misionit ora 7 për ditën sotme, kemi që në 3 orë live këtu në ekran e të shëtë duke si e tematikat të ndryshme, tematikat nga më të lërmishme, të mbi të gjitha për t'ju garantuar një mëngjes të flyqëm edhe një ditë të bukur në vijem. Nda ju lëta kim nesër, ora kanalit e betër gjithmoni njëjt, ora 7 vetëm në